s'keni parë gjë akoma, s'ka birë nënë dhe birë që të ketë të mbëj mua fajtor. Të zi, unë jam i bindur që sa do ta interpreton ju, të që sa shumë sot e thonë njerëzit më shumë. Qëto më thënë? Në qofë se unë jam një, po them birë nëne, që kam 6 muaj duroj loj akuzash dhe loj shpifjesh në kurizin tim, unë të garantoj që në popull ka mira djemë nënash që nga qeverisja 30 viteve të bi kurvash po do të asem, vuajnë varfrin, vuajnë papunësin, dhe gjithka tjetër që i ka dhënë dërmën në këti vëndi. Po, dhe ju jeni pjesë e këti, dhe ju jeni pjesë e këti kazani 30 vjeçar me periudën tuaj të kohës, tani, kjo s'ka lidhje. Po, absolutisht, në 4 vjetë kam bërë maksimumin tim me shpirt, duke edhe mund të kem gabuar, sigurisht, po duke bërë maksimumin në fuqitë e mia. Tahiri, dhe kam bërë me vedije të plotë. Tahiri, dhe e fundit, mos i jep një rrugë me mediokritetit.